Në sport ne kemi figurat jashtëzakonshme që janë evidentuar për dekada, njerëz që na kanë bërë krenar, kanë arritur të ngrënë kupën e fitores në vende të ndryshme të botës e të shpalosin pikërisht këtë flamur kudo në botë, e duke na bërë të jemi krenar në çdo moment. Ndërsa në politik kemi patur vetëm dy momente që ne jemi bërë krenar. Vetëm me dy kryeministra. Kryeministri parë që ka bërë Vlorën krenar ka qenë Ismail Qemali në vitin 1912, ku shpalli pavarësinë, na dha një komb e na dha këtë flamur. Kryeministri dytë që i dha Vlorës identitet është Edi Rama. Fal vizionit të tij, fal skuadrës, energjisë, guximit dhe përkushtimit jashtëzakonshëm, i ktheu Vlorës identitetin. Në 25 prill, me numrin 12 që gjendet Partia Socialiste. Ne jemi një skuadër dhe nuk kemi asnjë numër tjetër. Kemi vetëm Partinë Socialiste. Ndaj, të gjithë bashkë, në 25 prill, në shenjë mirënjohje të sinqertë për kryeministrin tonë që ka patur në vëmendje dhe një fokus të jashtëzakonshëm për qytetin tonë. Sporti është shteti mendor i gjithë brezave të ardhshëm. Në një projekt që mendoj që duhet ta shikojmë së gjithë bashku dhe unë personalisht do marrin rolin e liderit në këtë drejtim, duhet të jetë restaurimi i Pallatit të Sportit. Ka ardhur momenti që Pallati i Sportit kërkon një restaurim. Kryeministri Rama, si njëri që e di mirë atë që thash, ekuilibrin mes bukurisë dhe sportit, një qytet që ndryshon, po që sporti patjetër duhet ta pasojë, jam i bindur që ne do ta kemi në krah për të na mbështetur këtë drejtim. Se Vlora e meriton. Vlora ka mundësi të jashtëzakonshme. Unë si e mendoj Vlorën? Një Vlorë që siç e projektojmë ne dhe që po bëhet, dhe ky është realiteti. Hajde ta debatojmë dhe në një gjë që s'na beson, po Vlora po ndryshon goxha. Vlora po bëhet qytet i bukur. Vlorës po i vijnë ca aseta infrastrukturore që si ka menduar kush. Kështu që mendoj që kjo Vlorë e transformuar, fal Zotit, kjo është e vërteta me qeverisjen e Dram, një Vlorë e transformuar natyrshëm do t'jap më shumë rezultate edhe për të gjithë njerëzit e interesuar për sport. Është një vend që ka edhe detin, edhe malin, i ka shumë afër. Dhe kjo do t'japi mundësi për shumë sporte që mund të kenë dhe natyrë turistike, po në fundit janë të gjithë aktivitete që do ndihmojnë dhe qytetin dhe rinin e këtij vendi dhe natyrshëm kontributi juaj gjithë secilit është i domosdoshëm në këtë drejtim. Për herë të parë, voto për Vlorën, mos voto për parti, voto për një gjë të nisur, mos e lë në mes. Politikanët vinë dhe ikin, ajo që mbetet është Vlora, janë këto asete që po krijohen dhe ato do të na bëjnë të lumtur, ato mbi ato do ta ndërtojmë jetën tonë. Mundësitë për të investuar për të transformuar Vlorën janë tani. Gjërat kanë filluar, ne nuk mund t'i lëmë në mes. Dhe jam i bindur që te ky zhvillim i Vlorës do ta gjej veten dhe sporti. Ajo pishina që do bëhet, jam i bindur që Vlora mund ta traktojë dhe një kampionat. Noti. Mendoj një shëtitore 22 kilometër shëtitore nga Vlora deri në Rikum, 20 ca kilometër. Një vend i mrekullueshëm, qoftë për biçikletë, qoftë për vrap. Jam i bindur që me këtë zhvillim, me këtë transformim të Vlorës dhe me këtë qasje që kemi nisur, natyrshëm me bashkëpunimin tuaj dhe me gjithë ato talente, se Vlora ka talente sportive dhe vetë vlenjatët nga natyra janë fizikisht të shkathët, atë e kanë treguar kudo. Atë s'na i morë njëri, janë njerëz janë tepër energjik. Jam i bindur që për sportin këtu ka shumë e shumë talente, ne na takojmë të krijojmë më shumë mundësi. Edhe nesër se jam i bindur që kjo qeverisje do të vazhdojë të kushtojë vëmendjen Vlorës, le të mendojmë që të bëjmë disa investime më serioze për sportin e Vlorës këtu nga ato që kemi nisur.